Që, ma boni këtë tararam, shqiptar më thonë, këtë që këtë me ujë. Ujë. E shqipe, ma boni tararam, ha? Afro pazar. Si thash kusho që ai por se ka dalë me shit pazar, jo, po pëlqen ke, tha pëlqen te shtëpia. Të shpejt te shtëpia blej, tha uji më i mirë. Ujë, ujë i mirë. Uji çeshme si jo i mirë, ha? Jo. Ti që më i mirë është. Prezento? Unë jam Besart Osmani për Gjakovës. Për Gjakovës. Orarin këtu, rregulla. Edhe atje i kthejnë, fitojnë e lek, i kthejnë në shishet e plastikës. Që këto që e gjeta në 7 dollar që në 7, po pas ka dhe ma lirë, ka 5 dollar pishkira me lek kam nevojë për njëni. Ë? Cilin ngjyrë me marrë? Shki gjelbërt, a marrë gjelbërt të vështë Pa pas plan edhe të marrë një. Ah, se për marrë 5 dollar në pishkir. Më kryen punë. Si që thash, kjo është për me shumicë zakonisht, kur ki familje, persona shumë në shtëpi, edhe në që kuferat, sa që nga 100, 200 dollar kufera. Okej, kjo pas ka mush ki zonja. Okej, që me marrë, që me këshyrë, o, së e madhë. Jam lodhë të më njerë, jam e nisë më kap kryt. Apo shkojnë apo gjena diçka më hangër, diçka interesant, diçka crispy. Pizza crispy, thot, crisps. Sa e pizza, 6 dollar. Gatshme. Ah, që Lindt, çokolada Lindt, që në shkrina për to. Po thot, çmimi 17 dollar. Në që si ja? 17 dollar. Sa kese, kjo është shumë e shtrejtë është. Kjo është shumë e shtrejtë. Qa këtu kanë që seaweed, seaweed, kjo që ka 12 dollar. Ku me këshu që mi gjetë juve diçka. A thash gjetë diçka që më kuptu ma let, më balancu që përsha kjo extra virgin, 18 dollar, një shishe aty, e kjo dyja, po dy shishe, i bjen 17 dollar ma lirë, kjo 23 dollar, se e pas ka 3 litra. Edhe kjo që është 7 ma lirë, a kjo filet për verro, kjo verri jo është ma i shtrejti 25 dollar. Edhe kjo 43 dollar, që e pas ka? 5 litra. Okej. Që shtu extra virgin filet për verro 23 dollar. Apo. Që për shumë këto cornflakes atë i ki sasit madhe, që sa e madhe kjo, i bjen që po thot 3 litra, 5 litra për pound. I bjen një që, dy sa i më thënë, këto 2 a 3 cop, 2, 2 pinzeka, 10 dollar kapi. E tjeta që shto 10 dollar. Okej, këto për sasiat në vaje japin. Që ice tea, krejt, në 36 sopa, 20 dollar. Që kafe kjo, okej, kafen, sa qenë ka? 17 dollar, një gjithësi. As blen, 17 dollar. Qa kemi shtu? Që kjo dy bashkë, po, ka, po dy bashkë, 20 dollar, Nescafeja, 10 dollar një, dhe me thënë. Është kjo Starbucks-it, ha? 20 dollar. Kafe tjera këtu ka 15 dollar, që më sasiat maja. Coca-Cola 35 sopa, po thot 17 dollar. 35 sopa. Ju bëni matematikën se s'thojmë të ja bo matematikën unë. Shumë sen, shumë sen. A dhe shohëm pak buk. Në më dhënë 6, jo, sa e koleqi pas ka kjo? 12 sopa, 7 dollar, kjo baguette, 2 baguette, sa pas ka çmimi 5 dollar, 2 gjysë një anë. Kjo tjetra 7 dollar multigrain bread, a? 12 croissanta të vegjël, ose mesatar. Jo, goxha të mëdhej, këto që kanë 7 dollar. 12 sopa po. Ke mishi, hajde shohim mishin. Që kjo oxtail që është 35 dollar 2 copa. Kjo tjetra është rruga. Round tipi kjo 50 dollar krejt sa 12 pounds gati. Okej, sa vjen 6 kg që është diçka. E kjo brivici, ha? Beef back ribs. Një qenë ka 18 dollar. Që është edhe kjo 28 dollar, kjo ma shumë gati 5 pounds. Ato ma kualitet to një beef chuck 32 dollar, gati 5 pounds. Kjo tjeta beef flank steak po thot 48 dollar, gati 4 pounds. Okej. Që steak, kjo është biftek. Beef chuck short ribs, 48. Kjo që kjo short ribs, njëjtë short ribs, loin top. Okej, që çmimi ka 40, 50 varet gjatësi. Edhe kjo krejt një beef, një, që më thonë, komplet një beef loin, 153 dollar. Kujtohet ka 80 dollar kon para pandemisë kjo, ej. Ka 80 dollar kon para pandemisë. Ka ribeye steak, që ribeye steak, 84 dollar. Edhe gati 5 pounds. Ka kalecat që në kanë ka 30 dollar, 38. Wow, këta tjerë ka 18 dollar, 18. Ka horre. Ke që pula, më dhëtë 28 dollar. Po ka sa të shmi, 5.79 pounds. 28 dollar, që ashtu varet është. I 30 dollar. A të shohim salmoni, salmon, sa kushton salmoni. Po thot që do të këshyrim 25 dollar. 3 kg, 3 pounds gati. Është kjo tjetra, 28 dollar. 29 dollar, ne? Kështu me shumicë bjen ma lirë, po. Come on. Hey, brother, how you doing? Quite honest, What are you they giving should away? know by reading it that if you have diabetes. Coffee? Yeah, coffee with the green sugar. Thank you. Coffee with a raw cane sugar? Yeah. Thank you. Let's try raw cane sugar coffee. Si kafe e zez. That's sweet. Oh, you got to sip it like that? Ooh, I went straight to the sugar. Po pa lidhje, po. 3 pounds banane, 2 dollar. 3 pounds banane, 2 dollar. Mollat, se pas ka mollat, të molla po thot 3 pounds, 5.49, është varet çfarë molla ki, çfarë tipit molla. Patatet ëmbla, 5.99, 5 kila, 5 pounds. Që me ka të dysha? Këto cherry tomatoes, tomatillos, domatinat. Domatinat i pas ishte 7 dollar. Specat 9 dollar. Kja, shta speca shumë shtrejtë mbre. 6 speca 9 dollar. Pa, nu. A qyrëm Bostonin, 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 shalqiu, shalqiu. Kjo pas ka çmimin. Që? Seedless, a, pa fara, që kjo po thot 7 dollar. 7 dollar pounds, është, ah, për, no, each. 7 dollar një, po thot. Zgjedhë, një, 7 dollar një Boston. Ky tjetri njëjtë. Edhe ky pa fara. Kush më do në Boston pa fara? Hajde futemi të dhoma e vezëve edhe e qumshtit. Shumë zhurëm. Që më tha që me qumshti almondit. 10 dollar, po sa copa i ka këtu? 3, a ka 3 copa, 3 ke. Okej. Apo jo? Qumshti normal. Pse qumshti normal? 3, gati 3 dollar. Një gallon, një gallon, gati 3 dollar. Qumshti normal, që whole. U sa ftoft që ka. Edhe vezë, të shohëm. Organik, është qumshti organik që ma i shtrejt kjo. 3 copa atë. Vezë, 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 vezë. Vezë 579, 24, unë po, 24 copa. E kjo tjetra pas ka 15, 549, pas ka, sa i pas ka kjo, ma shumë? 5 dozen, 5 herë 12, sa më bjen? What we have here? Rice noodles, free shit. Rice noodles. Free shit. You got to get away from my pop. You got to go. Don't listen to her. Japanese sauce with rice noodles. Right. I don't know what she talking about. What she say? It's free shit. Come on, I say it's man. free. It's free. Pick up one and eat it. It's free, right? It's free. That's You're not right. asking. Are you eating? No money. Try tank. No, thank you. There you go. First unhappy customer. No, the stuff tastes, the sauce makes it sweet. Imagine if you paid for it. Still gonna It makes it sweet, that's all. That's why it's free. You try. You don't like it, you don't buy it. There it is. There it is. How you doing? How you doing? Let me see. Let me see. I'm gonna make a video of me trying it. Three, two, one. Ta-da-dam. Let's see. This is that free good stuff. Rice noodles. Rice noodles. With Japanese barbecue sauce. That these ladies don't like. Uh-uh. I'm the only one that don't care for it. They like it. No, it's I mean, it's not bad. It's just too watery. It I don't needs. put the juice in No, it, no, I it's gonna understand. dry So up. this, it's not bad. It's just I would put vegetables and meat and all that See, to that's make what blend it is. more, right? When you get home, when you buy it, you have to doctor it up. Yeah. Thank you. Deka, tu kesh me ato largo, si Anisa me za batën, if it's good shit, it could be better shit, Anisa ato, ah, largo ato, ah, dek tu kesh. Ish borë më lak guja, qa pata me marrë, mu kam stil truni mu. Nëse që e kry, va? Patara. Nëse që e kry ta marrë do vaj, kam nevojë për do vaj ulliri, edhe asgjë tjetër. Se edhe me ketchupi, majonezi. U harrova me këshyrë sa është. Të gjemi këtu sa është. Sa ka majonezi 9, ketchupi 13,49, do më thënë dy ketchupa atë po? 13,49, dy ketchupa që? A tre? Tre ketchupa? Tre ketchupa, okej, tre ketchupa. E një majonez, po thot 9,59 që kjo do më thënë. Një majonez, sa vi bjen kjo? Sa ka? 6, 1.9 litra. Para se me shku, thash, doshta me tregu edhe Nutella, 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 sa kushtoj ka? Dy Nutella, që pe pounds, 15 dollar. Dhe më në dy qëse, ha? Sa pe bjen se e ka njona? Se ka plot sene në dorë. 950 gram një. Më dhënë 7 dollar, 950 gram 7 dollar. E diçka. Ja, gjithmonë ka cilës ka jetë çdo pas samples. What do we have here, honey? This is a lentil. Lentil, red beans, Yeah. Vegan. I believe so. Let's look at the bottom of the box. It's vegan. Vegan symbols, made with plants, organic, non-GMO certified. Okay, dear. Yeah, Sir. here it is. Vegan. Okay. Vegetarian. Vegetarian. Thank you. You're welcome. Nëse ju ka vegane pe ha. E dy gjëra bleva, avocado oil, 25 dollar gati që kjo. Edhe një peshkir, dy atë gjelbërta. Që është një sen që është e mirë kjo kompani Costco është që AG1 vitamins for sale right here. What's the samples? Want me to try it? Yeah, can I try? S'po më lërë rahat, veç prova, prova. Let me try one. What is this, vitamin? Yep. 75 vitamins in here. 75. Yep. Can be 100, huh? Taste it. Can have 100, huh? Yeah. But it soon will be. Has a very good taste and it doesn't cost that much. How much is one? $72. $72 for 75 vitamins. 40. 40 in here. 40 packages. 40 packages. Yes, sir. And you see over here, let me show you. All the vitamins, all the minerals that it has inside. Thank you. Very good if you like it. Yes, thank you, thank you. Qa kesh të thonë, thash se kjo kompani pagun shumë mirë punëtorët dhe rri këtu një kohë gjatë punëtorët, rri me vite. Nuk ndron shumë. Veç kështu rani, gjithmonë është rani. Si ki një zia të blej me llap, me kamiona këtu, me prekolicë, vlla, kështu, ka kështu me ujë kjo. Kjo. Po me shkume se. Që 10 vjetë në Amerikë. Që 10 vjet në Amerikë. Atë ka marrë malli për ujën e Gjakovës. Ja. Ja. Ah, me djalë, me Po djalë. Gjakovës s'ka. Ah, me djalë, me djalë. Tash të shkojmë pushim e përdorim në Gjakovës. Më tha, ej, tararam ku për shkon në oqean, e knej, tha. Ua, ka shkon kë? Ja, Pa Gjakovës s'ka. Shumë bukur. Kur për shkon Gjakovë? E ngusht kështë. Ngusht, a? Shumë bukur, shumë bukur. Si na sa në Gjakovë. O, s'po di vëlla ky Gjakovari tha, Gjakovesi më tha, ja, let, më qe, ma blejti edhe vajnë edhe pishkirin. Edhe kur del kjo ta kontrollon këtu. Sa e ki, që e ki, krejt e ki. Edhe ja kontrollojnë që shtu. Që Amerika, Amerika thonë që të bajt ujin. A ujin e ki më të mirin Gjakova aty, në që qeshme të vjen. Vetë sille, vetë sille. A këto që e baj?